E bukura e gjërave të pabesueshme është t'ia tregosh të gjithëve. Tani mundesh me paketat e reja mujore në Vodafone Club. Me tre paketa të reja, më shumë varietet në komunikim, plot gigabajt internet, minuta kombëtare ose ndërkombëtare, si dhe më shumë minuta dhe SMS me miqtë tuaj në Vodafone Club. Komuniteti numër 1 në Shqipëri. Power to you. Vodafone. A nuk jeni mërzitur edhe ju nga disa ushqime pa shije dhe jo të shëndetshme? Ne ofrojmë vetëm pula të klasit A, 100% natyrale, rritur pa antibiotik dhe pa hormone. Garantojmë një ditë plot shije dhe një jetë të shëndetshme. Tik tik, pulë e freskët shqiptare, 100% natyrale. Voglushi! Jo tani se vajti vonë. O ma! Më në fund erdhe, kush verdhi? Të kam thënë 100 herë, mos më zgjo më nga gjumi. Nuk jam më i vogël. E mirë, mirë, ha tani. Është koha të keni shtëpinë tuaj. Me kredinë për shtëpi nga Tirana Bank mundeni, me norma shumë të mira të interesit, 6% në euro dhe 7.5% në lek për vitin e parë, me komision disbursimi zero dhe shumë përfitime të tjera. Një tjetër zgjidhje kredie për shtëpi nga ne, për të përfituar ju, Tirana Bank. Tani mundesh. Alo Zana! Po ku je moj zemër? Mbylle, mbylle se të marr unë. Ka oferta, por ka dhe oferta. Alo, shefi. Mbylle, mbylle, mbylle mos harxho. Mos harxho se të marr unë. Në punë, në rrugë, në shtëpi apo celular, kudo. Ja, fillime. Po zemër, e mbylle se kam unë ofertë. Alo, mam, mos harxho, të marr unë tani. Po, po, kam ngrënë, kam ngrënë, mos harxho se të marr unë. Të gjithë ju që nuk jeni Eagle, mbylleni. Ju marrim ne. Të gjithë abonentët me parapagesë mund të flasin pa limit. Gjithashtu, përfitojnë 100 SMS kombëtare dhe 600 MB internet. E të gjitha këto për vetëm 1000 lekë në muaj. Eagle Mobile. Alo, më dëgjon të keqen nëna? Mbylle, mbylle se e kam me ofertë.